Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun Zotin e gjithësisë, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutem duke thënë: Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. O Allah, Zot, na dhuro të jetë dobishme, na mundëso vepra të mira, e sa ti më gjallë Zot, na furnizo me furnizim të pastër të halal. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka as-sawab fi al-qawli wal-amal. O Allah, Zot, na njeh të vërtetën dhe na bëj pasues vërtetës, mbasi ta njohim, dhe na njeh të kodën o Zot, dhe na largon nga e kota mbasi ta njohim. Allahumma ij'al ma nata'allamuhu wa nu'allimuhu hujjatan lana la hujjatan alayna shahidan lana la shahidan alayna shafi'an lana indaka ya rabbil alamin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. O Allah, o Zot, bëje dijen që ne marrim dhe japim argument për ne, jo argument kundër nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundër nesh. Bëje o Zot dijen që marrim dhe japim ndërmjetësim për ne ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria as pasardhësit, vetëm se kush i vjen Zotit me zemër të pastër. Amin. Atëherë po e fillojmë me një pyetje, e cila thotë: sa është vlera e zakatit? Vlera e zakatit varet se në çfarë llogaritet. Pra nëse do të themi për shembull zakati i floririt është 85 gram, zakati i argjendit është 590 gram, zakati i kartës, i kartmonedhave është në vlerën që ka njëra prej këtyre të dyjave. Pra mund të llogaritet në arë, duke marrë në konsiderat bursën e floririt, dhe llogaritet për shembull tek 3500, 3600, llogaritet me ditë, pra nuk mund të jepet një shifër fikse, ose merret me për llogaritjen e argjendit, duke marrë gjithashtu bursën, sa është në bursë, dhe shumëzohet me 590 dhe del shifra. Pra është tek 400.000 lekë të vjetra, 450.000 lekë të vjetra, këtu lëviz mes 400 shes dhe 450 shes. Ndërsa në arë mes 4 milionshit dhe 4 milionit 500 shet, në të vjetra gjithmonë flas. Pra 20.000, 25.000, mes këtyre të dyjave lëviz zakonisht, dhe mes 400.000 dhe 450.000 me të reja gjithmonë flas, llogaritet mes këtyre të dyjave. Pra një shifër fikse nuk mund të jepet, sepse llogaritet me vlerën e arit në ditën kur bëhet llogaria. Si jepet? Jepet në vlerën e arit, pra unë që kam një shumë caktuar të hollash, do ta llogaris sipas vlerës së arit, pra 4 milion e lartë, apo do ta llogaris me vlerën e argjendit, 400.000 lekë e lartë. Kjo është çështje pastaj se si ose çfarë jep përparësi njeriu. Shumica e mëdhëbeve thonë ai që do të japi zakat llogarit atë që është më e dobishme për fukarain. Kush është më e dobishme për fukarin? Me llogarit se unë kam obligim zakatën 400.000 lekë lartë, apo me llogarit që unë kam obligim zakatën 4 milion lekë lartë? Dikush thotë 4 milion e lartë është më e dobishme për fukarin. Se kur e nxjerr një shumë të mirë, edhe fukarajt i bën dobi. Dhe kush thotë jo, më e dobishme për fukarajin është llogaritet tek 400.000 lekë, sepse shumë njerëz mund të mbledhin 400.000 e lartë për një vit. E si pasojë, ata që japin zakatin janë më shumë prej muslimanëve. Dhe normalisht ky është mendimi edhe më i qelluar. Ky është mendim më i qelluar që të bëhet llogaria me argjendin, të llogaritet me vlerën e argjendit. Llogaria si bëhet nëse mbush vitin dhe kjo sasi është e depozituar, atëherë nxirret për të zakatit. Sa është zakati? 2.5%. Që do të thotë shuma që ti ke pjestohet me 40 dhe del shifra. Atë kjo është nëse personi flet për si themi të hollat, nëse janë
pra siç është rasti jonë në Shqipëri. Pastaj llogaritet sipas çdo vendi në këtë lloj mënyre. Me euro, me dollar, shifet bursa dhe bëhet llogaria. Shifet bursa dhe bëhet llogaria me këtë ose me këtë. Për cilën pjesë të pasurisë jepet zakat? Zakat i jepet për arin, për argjendin, për vleftat monetare, jepet zakat për bagtit e imta, jepet zakat për bagtit e trasha, jepet zakat për mallrat tregtare dhe jepet zakat për thesaret e gjetura, të pasuritë nga të cilat duhet nxirret zakati. Dhe gjithë secila ka llogarit e veta. Për vleftat monetare e përmendëm, për arin dhe për argjendin e përmendëm, për bagtitë e imta fillon me 40, pastaj 120, pastaj 200, pastaj 300 e ngjitur lart, çdo 101. Për bagtitë e trasha siç janë lopët, llogaritet në 30, një vit, një muaj, në 40, një vit, një vjeçar, në 40, 2 vjeçar, pastaj llogaritet çdo 40 edhe 50 për pjesëtim. Tek devet fillon me 5, pastaj llogaritet 10, 15, 20, pastaj fillon llogaria me deve me deve deri tek 20 është me deve me dele. Pastaj kemi të mbjellat. Pas kem harruar të mbjellat kur i numërova shpar. Të mbjellat bëhet fjalë për drithrat, të cilat konsiderohen, si më thon, ushqim bazë. Dhe llogaria bëhet në 2 mënyra. Nëse ka lodhje dhe mund, llogaritet 1/5, nëse nuk ka lodhje dhe mund, llogaritet 1/10. Pra, që i bia afërsisht tek 65 kuntal. Nëse arrihet pra 65 kuntal me parafërsi, edhe kjo mund të jetë 60 me mithrin, e mund të jetë 55 me grurin, ka edhe ajo llogarinë e vet. Llogaritet pra nëse është me mund, me lodhje, i bia 10% të japësh 6 kuntal dhe 5% të japësh 3 kuntal. Para pra ka pas lodhje apo nuk ka pas lodhje. Mallat e tregtisë llogariten njësoj si llogaritja e arit dhe argjendit 2.5%, dhe dallimi në mallat e tregtisë është se nuk është e nevojshme të arrijë një shumë të caktuar. Pra nuk është kusht të arrijë një sasi të caktuar, për mallat e tregtisë llogaritet dhe pjestohet 2.5% nëse mbushet viti. Pastaj kemi thesaret. Tek thesaret i jepet 20%, 1/5. Nëse dikush gjen një thesar, obligohet që të nxjerrë 1/5 në zakat. 1/5 asaj duhet thënë zakat. Kështu shkurtimisht, tek të mbjellat futen edhe hurmat edhe rushi i thatë, që këtu në Shqipëri nuk praktikohet. Ndërsa frutat e tjera, siç janë ullit, ose siç është ka diskutim, ka obligim zakati apo jo? E vërteta është se s'ka obligim. Për frutat e tjera, që janë fruta të thata për shembull, që kthehen në fruta të thata, s'ka argument. Ka diskutim për mjaltin. A ka zakat në mjalt apo jo? Dhe e vërteta është, ose mendimi më i saktë është që nuk ka në të zakat. Zakat ka vetëm për ato gjëra që janë përmendur. Vetëm për ato gjëra që janë përmendur në tekst. Cilat janë njerëzit që ju jepet zakati? Njerëzit që, ose kategoritë që ju jepet zakati janë ato kategori që Zoti ka përmendur në Kur'an. Thot Zoti në Kur'an: "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqab wa ibn as-sabil wa fi sabilillah." 8 kategori. Thot të varfrit, të objektët, ata që merren me administrimin e zakatit, udhëtarët, njerëzit që janë në borxh, njerëzit që janë të zënë robër,
Fisebilillah, ata cilët janë të angazhuar me punët që kanë bën me kauzën e Islamit në përgjithësi, qoftë lufta, që mund të jetë një situatë, apo edhe gjëra të tjera cilat i shërbejnë kauzës së Islamit. Atëherë si tham, fukaret pra të varfrit, ul mesakin të bobektit. Po, kategoria 8 që në kishte dalë nga mendja ishte muallafati qulubuhum, për të afruar zemrat e njerëzve në Islam. Atëherë të përsërisim, të varfrit, të vobektit, për të afruar zemrat, për të zbutur zemrat në Islam ose në interes të Islamit, ata që administrojnë zekatin në rrugën e Zotit, pra për kauzën, ata që janë udhëtar, udhëtarët, ata që janë në borxh, qoftë borxh për vetë apo borxh për të tjerët. Kam mbetur kush tjetër? Edhe robërit, të zënët rob. Kur i përshtasin arabisht, shkojnë më kollaj. A mund ta ndash zekatin tek disa njerëz? Po mund ta ndash zekatin tek disa njerëz. Pra nuk është kush i patjetër vlerën e zakatit ta marrë një njeri. Mund ta shpërndash, për shembull ti ke dhënë zakat, për shembull le të themi 1000 euro. Këtë 1000 euro mund ta ndash në 10 veta. Këtë 1000 euro mund ta ndash në 2 veta dhe këtë 1000 euro mund të japësh ti personit të gjithë, nuk ka asnjë problem. Çfarë të shofi dhënësi i zakatit, atë që është më e mirë dhe më e dobishmja, siç e mendon ai. A mund të jepet mall në vlerën e zakatit? Për shembull thot, un kam dhënë zakat 1000 euro. Dhe nuk e jep këtë zakat 1000 euro, po i them personit atë këtu, po ti jep pa punë, po. Atëherë un po të blej një, le të themi, ose po të marr me qira këtë kioskën 500 euro për 3 muaj, dhe me 500 euro mushe me mall, edhe ky njeriu punësohet. Mund të bëhet një gjë e tillë, po kur të merren vendime të tilla është mirë që personi që merr vendime të tilla të konsultohet. Pra të konsultohet, të ketë një konsult fetare përpara se të ndërmarrë hapa të tillë. Sepse është diçka që ka brenda risk. Dhe përderisa ka brenda risk, është problem. Ti e ke për obligim të japësh 1000 euro, jepja fukarit, ti mund ta udhëzosh atë, ti thosh unë mendoj që me këto 1000 euro, pyetje, nëse ti këto 1000 euro ja bëre mall ti dhe i the dilshit, dhe ky falimentoi, s'është ky asaj pune. Ti quhet se ke dhënë zakatin? Problem është. Është ndryshe administratori i zakatit. Ka një institucion i cili administron zakatin. Atëherë ata janë më të lirë në veprim. Ata mund ta marrin lekun me zakatit, edhe mund ta investojnë. Edhe me këto para krijojnë vende pune, me këto lek zakati krijojnë hapësira dhe lehtësime besimtarëve, çështje tjetër. Mirë, po që të ndërmarrë vendime të tilla një individ, kjo nuk është fort e këshillueshme. Për këtë arsye ka nevojë për një konsulencë të mirë. Pse konsulenca? Konsulenca për dy gjëra. E para, personi mund ta bëjë këtë gjë apo jo? Dhe e dyta, kjo gjë që i ofrohet këtij personi, me të vërtet kanë të, domethënë mendohet që do të eci apo thjesht se dikush e bën për të pastruar veten e vet, si për shembull, thotë kam dhënë zakatin, po. Unë thotë kam shumë mall. Unë kam dhënë për shembull thotë 100.000 euro zakat. Në njëkohësisht kam 100.000 euro mall. S'ka lidhje me parë e zakatit, është komplet parë tjetër. Fush tjetër. Thotë di si është puna, po mor 10 fukarenj dhe po i them urdhnoni nga 10.000 euro mall, edhe po bëj njëtin se kam nxjerr zakatin. Themi kjo s'vlen. S'quhet. Nuk ka asnjë lloj vlerë në gjë. Është ndryshe kur është mall tregtar. Unë do të jap zakatin e tregtisë. Shumë mirë, malli i tregtisë. Sa kam para gjendje kesh, kam për shembull do të themi 500.000 euro. E nxjerr zakatin e keshit. Sa kam mall kam 1,5 milion euro. Atëherë nxjerr zakatin e mallit si të dua unë.
Mund ta nxjerr me para, e konvertoj, ose mund ta nxjerr mall. Dikush për shembull, nëse të ta nxjerrë mallin, të konvertuar në para dëmtohet. E thot unë nxjerr, po e nxjerr siç e kam mall. Atëherë ai e bëri detyrën e vet. Tani ky personi që është i varfër, a mund ta menaxhojë, as mund ta menaxhojë, ky pastaj nuk është problemi i personit që nxjerr zakatin. Po gjithmonë në tilla raste është mirë që të ketë konsulencë, të ketë konsulencë. Thot në lidhje me namazin e natës, a duhet të flejë njeriu dhe pastaj të çohet për t'u fal, apo nëse falet edhe nuk është kusht në namazin e natës që njeriu patjetër që të quhet namaz natë të ketë fletur gjumë. Namaz natë mund të quhet edhe kur ti falesh para se merren gjumë. Për shembull, dikush e di që e ka të vështirë të çohet natën, të falë namaz. Çfarë bën? Atë programin e tij të namazit natës e bën përpara gjumit. Një gjysore, fal namaz natë, fal edhe vitrin para gjumit, edhe ai këtë e konsideron namaz natë. Vlen apo nuk vlen? Padyshim që vlen. Dikush mund të çohet përpara sabahut, dikush mund të çohet natën, nuk ka asnjë problem. Po nuk është kusht që patjetër çohet njeriu nga gjumi që quhet namaz natë. Nuk është kusht. Mundet që njeriu ta falë edhe përpara gjumit, s'ka asnjë problem. Thotë, si t'i këshillojmë prindërit apo gjyshit tonë që kur mahniten për diçka thonë o Zot qofsh më i madh se je. Tani këta njerëz njëtin e kanë të mirë, qëllimin e kanë të mirë. Po se nga e kanë marrë këtë formë, i Zotit din se nga ka origjinën, e rëndësishme kjo nuk është e këshillueshme, po me moshën që kanë ata, domethënë, edhe të futesh në diskutime të tilla, ti ja thuaj sqaron, pastaj prapa i nesër ka për ta thonë prap. Kuptimi, unë besoj se kjo është shprehje me kuptim. Çfarë kuptimi mund të ketë kjo fjalë? Kur thuhet, ka kuptim të drejt për drejt? Jo, s'ka kuptim drejt për drejt. Kjo ka kuptimin, o Zot s'ka më të madh se ti. O Zot qofsh më i madh se je. O Allah, o Zot nuk ka më të madh se ti. Është mirë që më i thonë, më mirë thuaj kështu. Më mirë thuaj kështu. Sepse do të thonë s'ka më të madh sa i madh i Zot, Allahu xhallahu. Për këtë arsye thuhet Allahu Ekber. Allahu është më i madh. Kështu që kjo lloj shprehje është gabim. Është mirë që ta korrigjojnë. Dhe thuhet që o Allah, o Zot ti je më i madh. O Zot nuk ka më të madh se sa ti. Po mirë është që mos ta fusim fare në edukatën tonë të madhërimit të Zotit, pasi kjo është një gjë për cilën nuk ka argumente para, dhe e dyta është një lloj cënimi i madhështisë së Allahut. Dhe një lloj, si më thënë, shprehje për diçka që është e pamundur. Është e pamundur të ketë. Allahu është ai që është me fjalë. S'ka më të madh se Zoti, s'ka më madhështor se Allahu, s'ka më të fuqishëm se Allahu. Pra nuk ka alternativë B për Zotin, që të jetë më madhështor, më i madh, ai është fundi i përsosmërisë. Në fuqinë, pushtet, në vullnet, në dituri, në zotërim, gjithçka e po. Disa shprehje që kanë ngel. Nëse unë jam pasuesi me mëdhëbit Hanbeli dhe kam dëgjuar që në disa çështje të bën të dalësh nga mëdhëbi, për shembull, për çështjen e nikahut, unë dua të pasoj mëdhëbin Hanefi. Pa ta bëj nikahun sipas atij mëdhëbi. Këtë drejtësen të Hanefit ka lehtësime për çështjen e nikahut.
ose për kurorëzimin. Njeriu që të dali nga medhhebi duhet të jetë adapt i asaj pune. Pra duhet të jetë i specializuar në këtë fushë. Kush është ai që ka drejt dali nga medhhebi? Ai që është specializuar në këtë fushë. Si në gjithë shkencat e tjera, njeriu i lejohet të dalë nga një metodologji e caktuar, nëse është i fushës. Dhe është e vështirë që thuash masat ose xhamatlit të thjesht kanë gjuhë hoxhën duke thonë për këtë çështje ka 3 mendime dhe xhamatliu kujton se këtij i lejohet të zgjedhë njërin nga 3 mendimet. Xhamatliu duhet të ndjeki medhhebin e hoxhës së tij. E nëse hoxha i tij thotë që në këtë çështje ka 3 mendime, po mendimi më i saktë është ky mendim, mbështetur në argumentin, duhet të ndjeki mendimin e hoxhës së tij. Nëse hoxha i tij thotë ne jemi Hanbeli dhe i përmbalemi me medhhebin Hanbeli, dhe në këtë çështje ka dhe një mendim tjetër, dhe hoxha qëndron me medhhebin Hanbeli, ti si xhamat duhet të ecësh me medhhebin Hanbeli. Unë nuk di ndonjë që të ketë thënë për dietarëve të Islamit që i lejohet xhamatit apo masave apo popullit që të dalin nga medhhebi sipas dëshirës. Në qoftë se hoxha që ti ndjek orienton dhe thot, po, mund të dalësh, mund të dilët dhe mund të merret ky mendim, s'ka problem. Ti i je duke ndjekur mendimin e hoxhës tënd. Po jo ti vetë. Sepse nëse hapim derën kësaj rruge, cili do të jetë kufiri i kufizimit. Ky për shembull ka marrë vesh në medhhebin Hanefi, leja e prindit nuk është kusht. E thot, unë gjithmonë do të ndjek medhhebin Hanbeli, po për martesë do të shkoj tek medhhebi Hanefi. Themi s'bën. Kështu që edhe medhhebi Hanbeli, sa për dieni, ka zgjidhje atëherë kur kujdestari i vajzës ose përgjegjësi për të nuk pranon për arsye të pakonsideruara. Se të kushtot po mirë, nëse leja e kujdestarit është taksative, si ja bëjmë ne për shembull nëse babai i vajzës nuk don ose nuk pranon. Themi edhe në medhhebin Hanbeli ka zgjidhje. Hanbelit janë shumë të gjerë në mendime dhe në opinione. Në medhhebin Hanbeli për një çështje vetë medhheb ke 3 opsione. Dhe shumë çështje brenda medhhebit Hanbeli ke me 2 ose 3 opsione. Pra i ka është parashikuar në medhheb lehtësimi, atëherë kur nuk është e mundur. Për shembull, në këtë rast, nëse mosdhënia e lejes dhe pëlqimit nga ana e kujdestarit s'ka argument, për shembull thotë nuk e jap gocën filanit sepse është racë tjetër. S'ekziston në Islam. Thotë nuk e jap vajzën filanit thotë sepse është nga filan në vend. E ka fiksim ai për shembull filan në vend. Thënë kjo s'ka argument. Nuk e jap dorën e vajzës time filan sepse nuk është ai i përshtatshëm. Dakor. Babai e shef më mirë këtë punë se çdo kusht tjetër. Ai thotë nuk është i përshtatshëm, mirë, por kur e pam babën, babai ishte shosh në mënyrë si mendonte, s'ishte fare, si më thon, bosht, një menduari që ky njeri është me logjik të shëndosh, prap nuk merret në konsiderat. Dhe shifen zgjedhje të tjera, merret në konsiderat fjala e vllajt, për shembull, nëse babai nuk është në rregull, ose nëse arsyet e babait nuk janë që qëndrojnë. Nëse nuk gjehet, për shembull, atëherë shkohet tek myftiu, tek kadiu, nëse s'ka, tek imami i xhamisë. Ai merr kujdestarin. Pra ka zgjidhje, nuk është se nuk ka zgjidhje, kështu që mos luaj nga medhhebi se je mirë. A është një gjykimi kur njeriu e prish agjërimin nafila ose sunet nëpërmjet marrëdhënieve intime, njësoj si agjërimi i Ramazanit? Pyetje e bukur kjo.
A është njësoj apo jo? Ne e dim shumë mirë që kush e prish agjërimin e Ramazanit në marrëdhënie intime bashkëshortore, obligohet që të agjëroj sa kohë? Sa ditë të agjëroj? 60 ditë pa ndërprerë. Pra nëse shkon deri ke 57 dhe i ra gripi atë ditë dhe e çon në spital dhe e prishi, të nesërmen që është dita e 58, fillon edhe herë nga fillimi. E filloi nga fillimi dhe ditën e 59 qelloi Bajram. Duhet ta prishë se është Bajram. Ditën e dytë Bajramit filloi prapë nga fillimi, edhe i shkon jeta mashallah agjërus ditën e falës namazin natën, lumë si ky. Kurse për synetet, jo, nuk vlen kjo për namazet synete. Për agjërimin synet, nuk vlen kjo për agjërimin synet. Pse? Agjërimi nafile ose synet është në dorën e personit. Kështu që prishja në këtë rast nuk ka problem. Për shembull, bashkëshortja mund të jetë bashkëshortja agjëruese dhe burri thotë dili herë nga sektori edhe prish agjërimin, s'ka së lloj detyrimi për ditën e agjërimit. Po këtë ditë, a duhet agjëroj as këtë ditë në mendimin më të saktë? Ka agjëruar agjërim nafile ose sunet edhe e fton dikush për drek. Në momentin që e fton dikush për drek, ky thot po drekoj. Mi po ky është agjërueshëm, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Sepse është agjërim nafile dhe ka një parim në agjërimin nafile ose në agjërimin sunet që thot el mutatawwi'u amiru nafsihi, ai që bën një agjërim nafile vullnetar është udhëheqësi i vetes tij. Pra ka në dorë vetë çështjen. Do e plotson, nëse don nuk e plotson, s'ka asnjë lloj sanksioni ndaj tij. Të përgjigjim duke se kemi dhënë më përpara, edhe këtë kemi dhënë më përpara. Abdesi i mësyshit. Abdesi i mësyshit është dy llojesh. Abdesi i zakonshëm si ky i jon. Pra durët, lan durët 3 herë, goja hunda 3 herë me një dorë, fytyra 3 herë, duart deri mbas krahave, deri mbas bryllave 3 herë, fërkohet koka vajtjardhje dhe veshët 1 herë, këmbët në 3 herë, dhe gjithë ky ujë mblidhet në një vend edhe përdoret për efekte mësyshi. Kjo është një formë, po forma më e qelluar e abdesit të mësyshit është lahet goja hunda dhe fytyra, duart, e brendshmja e rrobës që prek trupin e personit. E brendshmja e rrobës direkt që prek trupin e tij, pra merret ajo pjesa dhe shtryllet, gjunjët dhe këmbët. Ky ujë mblidhet në një vend dhe përdoret për efektet e mësyshit. Ka dhe një formë tjetër që përdoret për efektet e mësyshit, çdo gjë që ka përdor ose prek personi që presupozohet këtë marrë mësysh. Për shembull, ti nuk ke mundësi ti thush me marr abdes, se nuk të mirë kupton. As nuk ke mundësi ti thush dyshoj se në ke marrë mësysh, sepse mentaliteti të paktën i popullit ton është i tillë që kur i thuhet një personi dyshoj se ke marrë mësysh fëmijën ose nuk ke marrë mësysh, me këtë njëri shkëputen marrëdhënie deri në ditën e gjykimit. Si thot, unë kam marrë mësysh ty, edhe për këtë më akuzove, po më zotni, tani hëngë në mësysh, se të marrit mësysh mund të jetë edhe prej dashurisë madhe, prej mallit madh, prej mahnitjes që mund të ketë
një person përballë veprimit një fëmie. Mahnitet për shembull se si fëmia reciton një vjersh edhe e kput. E kput. Kur ishim duket se në haxh, nuk e di, më tregonte dikush një rast, vajza të fliste dhe këndonte poezi dhe vjersha. Në një rast e kishte parë një person, fëmia s'kishte fol 3 vjet. Me incizim, deri në këtë ditë, çdo gjë incizuar me vjershat dhe gjithçka, një ditë takim, bllokohet fëmia për 3 vjet. Gjëra që ndodhin, dhe nuk ka asnjë lloj problemi, po të thotë dikush gjë, unë dyshoj se mos më marr mësysh, a mund të marrësh abdes të më hapësh ujin në abdesit? Asë lloj gjë nuk ka në këtë mes në fjalë. Sepse mësyshi mund të jetë dhe prej mahnitjes, dhe prej, pra nuk është mësyshi patjetër i natë ose smir ose ta ka bë dikush me qëllim. S'ka lidhje, mund të jetë edhe prej dashurisë. Për shembull, ndodh shumë që gjyshi ose gjyshja marrin mësysh niprit e tyre ose mbesat e tyre. Po ka gjysh që nuk e don nipin apo mbesën, apo gjyshe s'ka në historinë e njerëzimit, se do fort. Si ka mundësi që e merr mësysh? E merr prej dashurisë, e merr prej mahnitjes. Mund ta marrë prej mallit, mund ta marrë pse çuditet. Kështu që nuk është ndonjë problem. Sa lloj është kaderi, edhe a ka gjë që ndryshon kaderin? Dhe sa lloj është kaderi dhe a ka gjë që ndryshon kaderin? Kaderi është caktimi i Zotit, ose programimi që Zoti i ka bërë jetës në këtë botë. Pra çdo gjë është e programuar nga i Madh Zot. Dhe nuk mund të ketë diçka që ndodh, po nuk që e parashikuar dhe programuar nga Zoti, ose si themi në gjuhën popullore e shkruajtur prej Zotit, pra e caktuar prej Zotit. Sepse nuk mund ndodhi në mbretërinë e Zotit diçka që është jashtë dëshirës, vullnetit apo diturisë së tij. Dhe kur themi kaderi, ne duhet të kuptojmë 4 gjëra. Duhet të kuptojmë dijen e Zotit të pakufishme. Duhet të kuptojmë shkrimin e Zotit të dijes së tij për çfarë ka të bëjë me njerëzit. Duhet të kuptojmë dëshirën dhe vullnetin e tij, që ajo që ai ka ditur dhe ka shkruar të ndodhë, dhe duhet të kuptojmë se çdo gjë që ndodh është e krijuar prej Zotit. Nëse kaderi kuptohet në këtë mënyrë, atëherë kaderi është shumë i thjeshtë. Zoti ka ditur dhe di gjithçka. Këtë që Zoti e ka ditë se çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë e ka shkruar. Dhe këtë që e ka ditur dhe e ka shkruar, Zoti dëshiron që të ndodhi. Dhe në momentin që ndodh, Zoti e krijon. Ka diçka që është jashtë rregullit këtu? Asgjë. Këtu s'kemi as, si më thënë, detyrim dhe imponim, po s'kemi as, si më thënë, diçka që është jashtë kontrollit. Kush nuk beson, për shembull, nuk beson se ja imponoi Zoti që mos besoj, apo ai nuk beson se Zoti e ka ditë që ai nuk do të besoj, dhe e ka shkruar që ky nuk do të besoj, dhe Zoti do që ky njeri që Zoti e ka ditë që nuk do të besoj, mos besoj. Kush e ka fajin nëse dikush nuk beson? Zoti apo njeriu? Kush e ka? Zoti e ka fajin. Ai e ka shkruar. Robi është i pafajshëm. Çka kuptimi varet? Varet nga konteksti. Edhe një herë ta shpjegoj vëllezër. Zoti i madh di gjithçka. Edhe që ky do të besojë edhe që ky s'do të besojë. Në vitin 2018, Zoti e ka ditë që ky do të besojë dhe ky s'do të besojë. Dhe këtë që Zoti e ka ditë e ka shkruar. Dhe këtë që Zoti e ka ditë e ka shkruar, dëshiron Zoti që të ndodhë. Dhe kur ndodh, Zoti më dhe krijon. Ka faj Zoti?
Zoti ka shkruar atë që ka ditë. Pra nuk ka thonë Zoti, filoni, jo, ky nuk do të besoj, dil këtejti. Filani, këtë do ta bëj besimtar, dhe pastaj ka bërë shkrimin. Kuptove? Zoti i Madh ka ditur gjithçka, çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë, nga aja e kësaj bote deri tek zhëja e kësaj bote. Dhe këtë që Zoti e ka ditë, çdo gjë në detaj, edhe pema, edhe gjeti i pemës, edhe ai uji kur lëviz në pemë, edhe gjaku kur lëviz, çdo gjë është e shkruar. Këtë që Zoti e ka ditë, dijen e tij absolute mbi se çfarë do të ndodhi në këtë botë, Zoti e ka shkruar. Ku? Çfarë vendi? Lauhul Mahfuz. Dhe këtë që Zoti e ka ditë dhe e ka shkruar, dëshiron ai që të ndodhi ashtu siç e ka ditur dhe e ka shkruar. Dhe ndodh ashtu siç e ka ditur dhe shkruar ai. Ku është problemi? Ka ndonjë problem? Plani i Zotit, dhe shkruar për Zotit, po Zoti i Madh i ka lënë njerëzit të lirë. Pse Zoti e ka ditë se kush do të besojë e kush do të mohojë, ky më nuk është faji i Zotit. Pse Zoti e ka ditë se ky do të besojë dhe ky s'do të besojë, ky nuk është problemi i Zotit, ky është problemi i njerëzve. E qartë? Pra Zoti me të vërtetë e ka shkruar gjithçka, po Zoti e ka shkruar në saj të drejtësisë. Zoti ka shkruar atë që është e drejta si do të ndodhë me gjërat. Po mirë, ka një pyetje këtu, atë ku është kuptimi që është e shkruar? Përderisa Zoti pas ka shkruar gjërat që do të ndodhin, pse duhet shkruar? Sepse nuk mund ndodhin në pushtetin e tij diçka e pa ditur prej tij. Amo ne e dim shumë mirë që Zoti nuk bën padrejti. Wa ma zalamnahu, nuk kemi bërë padrejti askujt. E qartë. Tani nëse dikush nuk beson, ka faj Zoti apo s'ka? Kush e ka faj? Bravo. Po Zoti ja ka shkruar Allah, që ky mos ta zgjedhë drejtë. Allah e ka lënë dorë ti. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa hadainahu najdain." Çdo njeriu ja kemi sqaruar të dyja rrugët. Çdo njeriu. Ose rrugën e cila është e vështirë, po që e çon në xhenet, ose pra rrugën malore ka thënë Zoti, aqabe, ose rrugën e cila është rrëpir, po që e çon në xhenet. Pra është robi njeriu i cili zgjedh. Thot Zoti në Kur'an, "Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Thuaje të vërtetën që ka ardhur nga Zoti yt. Kush të dojë të besojë e kush të dojë të mohojë. Dhe thot Zoti xhalla xhelalu në Kur'an, "Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an." Po të dëshironte Zoti, do t'i kishte bërë të gjithë besimtarë. Po çfarë? Po s'ka dash Zoti. Po çfarë ka bërë Zoti? Është tërheq nga pjesa e dëshirës dhe vullnetit njerëzor. Pse e din Zoti, është Zot. Po pse e ka shkruar Zoti? Sepse është Zot. Po pse ai do që kjo të ndodhi? Sepse është Zot dhe s'mund të ndodhë asgjë e pa ditur prej tij në krijim. I vetmi problem që mund të lindë si problem në këtë çështje është hadithi i errësirës dhe hadithi i grushtave dhe hadithi i listave. Tre hadithe që kanë nevojë për komentim në këtë temë. Hadithi i errësirës dhe dritës, thot Zoti ju paraqit shpirtrave. Kush çdo shpirt që e zuri drita e Zotit në këtë botë është besimtar. Dhe çdo shpirt që nuk e zuri drita e Zotit në botën e shpirtrave, po mbeti në errësirë, në këtë botë është jo besimtar. Ktu ka pyetje. Pyetja kush është? Po mirë, atë që e ka zonë drita, e ka zonë drita. Atë që se zuri drita, çfarë ka ai faj ka ai që sot është jo besimtar? Po ma dhe përgjigjen je i fortë. Ta gjem Habibi, një sekond. Ta gjem, se thot për mendimin tim. Po mirë, okay, je në rregull. Ti çështjen e kaderit e ke kuptuar shumë mirë deri këtu. Tani vjen dikush ty dhe të pyet. Por thot kam gjetë një hadith që thot puna e dritës. Kë zuri drita u udhëzu. Atje në botën e shpirtave, ne s'dim çka ka ndodhur atje.
Kë nuk e zuri drita, mbeti në errësirë në këtë botë është i pa udhëzuar. Tani thonë, unë çfarë kam unë që atje lart të mëzuni drita po mëzuni errësina. E njëjta pyetje vlen dhe për atitën e grushtave. Të Zoti mbush një grusht me shpirtrat, sa këta janë për në xhenet e s'du t'ja di për askënd. Dhe mbush një grusht dhe ta këta janë në xhenemit dhe s'du me ja di për askënd. Dhe dikush thotë, po mi çfarë kam unë s'm ka zona i grushti i xhenetit, po mëzuni i grushti i xhenemit. Kjo është pyetje. Pyetja e tretë është pyetja e listave. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë nxorri një tip pergameni të madh. Ta kjo është lista e banorëve të xhenetit, emrat e tyre dhe baballarëve të tyre dhe fisëve të tyre. Dhe pergameni për disa sekonda u zhduk. Pastaj nxorri pergamenin tjetër dhe tha kjo është lista e banorëve të xhenemit. E tyre dhe prindërve të tyre dhe fisëve të tyre dhe u zhduk. Çfarë kam unë thotë dikush më ka fut emri kjo lista për të treja këto tre hadithe në kader ka një përgjigje. Drita, grushti dhe lista ka zënë ata që Zoti e dinte se do të udhëzohen. Errësira, grushti dhe lista ka zënë ata që Zoti e dinte se nuk do të udhëzohen. Se Allah nuk bën padrejti. Dhe çdo gjë tek Zoti është me drejtësi dhe me merit dhe me mirësi. Qartë? Cilat janë format ose mënyrat e shkrimit? Mënyrat e shkrimit kanë thënë janë një, shkrimi i Lauhul Mahfudhit. Pra Zoti i Madh ka krijuar penën dhe i tha shkruaj. Tha o Zoti im, ç'të shkruaj? Tha shkruaj çdo gjë që do të ndodhë deri në ditën e Kiametit. Dhe u shkruajt. Ku është shkruar kjo? Në atë që quhet Lauhul Mahfudh. Lauhul Mahfudh është çdo gjë e përpikt, korrekte dhe nuk pranon Lauhul Mahfudhi korrigjime. Kemi shkrimin e dytë, që është shkrimi në barkun e nonës. Kur bëhet fëmia 4 muajsh, vjen meleku dhe i shkruan e xhelin, kur do ketë vdekjen, i shkruan furnizimin si do ketë, i shkruan se si do ketë përfundimin i lumtur apo i dëshpëruar dhe i fryn shpirtin. 4 gjëra bën meleku. Ky shkrimi në barkun e nonës, kanë thënë në shkrim që pranon korrigjimin. Çdo thot shkrim që pranon korrigjimin, shkruhet diçka dhe ka hapësira që nëse njeriu bën disa vepra të caktuara, bëhen disa ndryshime vetvetiju. Vjen meleku dhe bën ndryshim. Dhe ky ndryshimi i dytë është në përputhje me Lauhul Mahfudhin. Në Lauhul Mahfudhin shkruajt të dyja. Pra databezi është kush? Lauhul Mahfudh. Aty është shkruar që në barkun e nonës do të shkruhet kështu. Mirë, por kur të arrijë moshën 50 vjeçare, nga që ky njeri ka respektuar në maksimum prindrit e tij, nuk do t'i vijë vdekja 59, saç është shkruar në barkun e nënës, po do t'i vijë vdekja 70. Dhe nga që ky njeri ka dhënë shumë sadaka, dhe nga që ky njeri ka marrë lidhjet e forta me gjakun e tij, do të shtohet nga 79 në 89. Kur i shkon 70, sa tham, herën e parë, thotë se kur shkojë në moshën kaq, do t'i bëhet kaq. Ndërsa në barkun e nonës, kur bëhet ndryshimi, bëhet vetëm për deri ke 70 që herën e parë. Kur shkon ke 70 vjen meleku prap, thotë shtohet deri. Ndërkohë që Lauhul Mahfudhi i ka të gjitha. Kjo është shkrimi në Lauhul Mahfudh, shkrimi në barkun e nonës, 2. Dhe kemi shkrimin vjetor. Ç'është shkrimi vjetor? Shkrimi vjetor është natën e Kadrit. Natën e Kadrit shkruhet çfarë do të ndodhi për një vit. Edhe emrat e haxhive, thotë Ibn Abbasi, regjistrohen natën e Kadrit. A janë të krishterët e sotëm dhe hebrejt e sotëm ata të cilët Zoti i ka quajtur në Kur'an i thtarët e librit? Po, ata janë. Ata janë.
Se dikush thotë jo, kur ka thënë Zoti në Kur'an, thtarët e librit nuk ka përshtypjen këto të sotmit. Jo, njësoj janë. Nuk është se kanë ndryshuar ata. A nuk thotë Zoti në Kur'an, kanë mohuar dhe nuk kanë besuar ata që thanë Mesia është Zot? Për këtë krishterë po flet Zoti, për të krishterët e kohës pejgamberit alayhis salam. Pra besimi se Mesia është Zot nuk është një besim që ka ardhur mbas pejgamberit alayhis salam. Tek krishterët është një besim që ka rrënjë të thella, qysh me si më thënë konvertimin në Islam të Shën Palit, një nga mbrojtësit më të fortë, që më pas ideologjia e tij u bë edhe, si më thënë, mbizotëruese në fenë e krishterë. Në lidhje me hadithin e Isras dhe Miraxhit, kam dëgjuar se kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u nis nga Mekka për në Quds, pra për në Jeruzalem, ndaloi si fillim në Medinë, i fali 2 rekat, pastaj në Turi Sina, fali 2 rekat, pastaj në Beit Lehem dhe i fali 2 rekat, pastaj në Quds, Jeruzalem, ku falet me gjithë pejgamberët e Zotit, ku filloi edhe mrekullia e Miraxhit. Jo, kjo nuk është e vërtet. Kjo nuk është e vërtet. Nga Mekka në Quds. Allahu e thot në Kur'an, Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. I vlerësuar nga çdo emet dhe i lartëmadhëruar është Allahu, i cili e mori robën e tij në një udhëtim të natës nga xhamia e shenjtë e Mekës në xhamin e shenjtë të Aksas. Nga këtu, s'ka pas stacione. Po shkojmë herë në Medinë, të falim 2 rekat, po shkojmë herë nga Turi Sinai, po shkojmë. Na thotë ndonjëri pastaj nga Nardo dhe ke mali Tomorit, kanë fal 2 rekat këtu. S'ka argument për këtë punë. Nuk ka argument dhe nuk ka transitim. Ka vetë? Fix. Kur hyn koha e çdo namazi, da mundemi që kohën e drekës të na saktisosh me hije. Ibn Bazi, rahimahullah, Zoti mëshiroft, thoshte, nëse vëren prej muslimanëve, dëgjojeni këtë, dua që ta fiksojmë mirë këtë fjalë, kam dëgjuar vetëm me veshtë e mia, fjalë Ibn Bazi. Thoshte, nëse vren prej muslimanëve njëri që vën në dyshim namazin e tyre, dije se ai ka shenjat e xhawarixhëve. Pra shenjat e para të tekfiristave në rrethin e muslimanëve është futja në dyshim e namazit muslimanëve. Ja po me namaz, ja po pa namaz, ja ka hyrë namaz, ja s'ka hyrë namaz, ja po dalim me namaz, ja po dalim pa namaz. Ka një kalendar? Po. Gjithë bota islame, Arabi Saudite. A mbështetesh tek dietarët atje, ecin me kalendar. Jo thonë ecim me Egjiptin, gjithë Egjipti ecën me kalendar. Jo thonë ecim me Turqinë, Turqia ecën me kalendar. Jo thonë du të ecim me Afganistanin, me kalendar në Afganistanin. Unë du të ecim ta me Pakistanin, edhe atje me kalendar. Unë du të ecim me Francën, edhe francezët, muslimanët e Francës kanë kalendar. Du të ecim me Zvicrën, edhe ata kanë kalendar. Pra gjithë bota islame funksionon me kalendar. Për këtë arsye ka 5 observatorë ndërkombëtar të miratuar që merren me këtë çështje. Dhe në vitet 70 është bërë një konferencë në Akademinë e lartë të fiqhut të botës islame nën ligën e botës islame. E udhëhequr nga Ibn Bazi dhe të gjithë dietarët e botës që kanë bën me çështjet e fiqhut.
i mbledhin gjithë, çdo 2 vjet, çdo 3 vjet dhe diskutonin temat e reja, jo tema medhebesh, jo. Si bëhet për shembull për kohët e namazit, dhe mbledheshin dietarë nga gjithë bota për këtë temë dhe vinin aty edhe kush? Specialistët e fushës. Dhe kanë raportuar me këto që quhen sot kalendarët. Ka që marrë histori. Unë thot ky do ta di thot me shkop, kur hin koha e drekës dhe kur nuk hin. Kur të kemi në ditë mësim fiku, që trajtohet kjo temë shpjegojmë. Dhe nuk ka si problem me shpjegu. Po jo që me mor dikush nesër dhe pas nesër shkopin, e zonit të ofthirë këtë thot jo se mos nga dalë alahia. Edhe ta shofësh xhamotin gjithë me shkopa në xhep. Po pse? Se do të masin kohët e namazit. Kjo është një çështje që mësohet e tjerë, po elhamdulillah kjo është çështje e lehtësuar shumë dhe dietarët kanë ecë me këto kalendar, ndonjëherë ka pas diskutim, ti përmbajmë shumë observatorit të Mekës apo ti përmbajmë observatorit të Umul Quras apo ti përmbajmë observatorit të Karachit apo ti përmbajmë observatorit e Zherit, apo observatorit thjesht, apo ka hapësira, apo që thoshti jo, xhamati duhet merret me këtë punë. Kjo është njësoj si puna atyne që na sollën atë çudinë e madhe të shikimit të hënës nga xhamati. Kjo s'është punë që e bën xhamati, se të shifet hëna do specialist. Unë nuk di në Shqipëri të ketë specialist se si qysh tek e tjerë. Përveç hoxhallarëve, normalisht hoxhallarët ja thonë, po flas xhamat merret me këtë punë, ja. Kështu që hoxhallarët janë udhëheqësit e besimtarëve, besimtarët duhet ndjekin hoxhallarët. Për kohët e namazit janë muezinët e manetçarët e kohës namazit, për namazin janë imamllarët e manetçarët dhe përgjegjësit e udhëheqjes namazit, dhe me kaq mbyllet kjo çështje. Kështu që këshilla ime për hir të Zotit është mos të hapen debate të tilla. Mos të hapen debate të tilla, sepse unë mendoj se ky debat është debat jo i dobishëm dhe jo i mirë. Debat jo i dobishëm dhe debat jo i mirë, sepse vën në diskutim namazin e muslimanëve. Vën në diskutim namazin e muslimanëve. Pa vënë në diskutim namazin e muslimanëve, ke vënë diskutim besimin e tyre. Dhe vallahi bilaj për Zotin më kur më kujtohet kjo fjala e Ibn Bazit më rënqedhet mishi. Ata që diskutojnë çështjet e kohës së namazit ose ka thonë kështu min alamatil khawarij, shenjat e para të khawarijve. Edhe në Shqipëri këtë lloj teme më të madhe ose në Shqipëri shumë pak ndoshta se s'kan pas ndoshta në ndikim kush e di çfarë, po në vendet e tjera kjo lloj kategori njerëzish. Kjo lloj kategori njerëzish. Urdhëro? Edhe ata që merren me drejtimin e kiblës e njëjta racë janë. Vetëm se nuk janë raca e tekfirsave, janë raca e tebdiistave. Janë dy grupe ekstreme. Këto të bëjnë qafir, këto të bëjnë bidatçi. Këto merren me kiblën, këto merren me këto lloj muhabetesh. Thot për ta mbyllur me fjalë pyetja e fundit, thot cilat janë kohët në cilat ndalohet falja e namazit. Kur është duke lindur dielli, kur dielli është në zenit, dhe kur është në perëndim të diellit. Dhe Allahu e din më së miri. Cili është gjykimi i të rënit në sejdë përpara një njeriu i cili pretendon diturinë dhe e mban veten për të ditur? Dhe cili është gjykimi për thënien Hasani dhe Huseini janë shpirti i kësaj ekzistence? Unë mendoj se është e qartë për çdo besimtar që ka deklaruar la ilaha illallah të kuptoj se për domethënieve më minimale që mbart kjo fjalë është adhurimi i Allahut një të vetëm. Dhe rënja në sejdë për krijesat është shirk, idhujtari.
normalisht e nxjerr njeriu prej feje nëse njeriu e bën me qëllim adhurimi. Dhe është haram i padiskutueshëm nëse bëhet me qëllim respekti. Pavarët nga qëllimi që ka personi i cili i bën sejdë dikujt. Dhe më thënë drejtën për Zotin që nuk ka Zot tjetër veç Tij, nuk ka besimtar që e ka parë atë video ku shkon dikush dhe i bie në sejdë një shehu të një tarikati që kohët e fundit po penetron në vendin tonë, nuk ka besimtar që e ka parë atë video që mos t'i dhëmbi shpirti dhe zemra. Se do të shkonte puna deri këtu që t'i bijet në sejdë një njeriu, unë vallaj e dija që mund vdes, dhe vdekjen e kemi hak gjithë, po që do të shifsha me sytë e mi në Shqipëri, me sy të shifsha unë një njeri që i bën sejdë një njeriu, këtë nuk e kisha mend, pra se do vdisja e dija, po që të shifsha një njeri që i bjerë sejdë një njeriu, këtë nuk ma merrte në ndje kur, për Zotin. Prandaj dhe qysh në fillim të herës, ne kemi thonë, o vëllezër, kujdes, mos u mashtroni me fjalët e bukura, mos u mashtroni. Feja është ajo që kemi marrë deri më sot. S'ka nevojë për version të ri të fesë dhe të besimit. Mos u mashtro me faktin ky tha është nga gjaku i profetit. Po pastaj Ebu Lehebi ka pas të njëjtin gjak si pejgamberi alayhis salam, në fund xhehenemit e ka vënë. Imamët më të mëdhenj të shiave sot në botë janë nga gjaku i profetit sallallahu alaihi wasallam. Ju bën dobi kjo? O Fatime, i tha, bija ime, puno, se vepro mirë dhe drejt, se pasha Allahu nuk mund bëjun ty asnjë lloj dobie para Zotit kur dalin. Pra nëse ai thot bijes vet, shpirtit vet, gjakut vet, që o bija ime, puno se s'kam çfarë të bëj përpara Zotit. Kjo është një. E dyta është ajo që ne kemi parë në vjershat dhe ilahi që ato kënojnë kur i bin dajres. Kërkojnë ndihmë nga të vdekurit o vëllezër. E deklarojnë në gjuhën arabe të qartë për atë që din arabisht. Pra është diçka e qartë, nuk është diçka me kuptim apo me kuptim të dytë apo me kuptim të tretë. Ajo që më bëri përshtypje është si ka mundësi që asnjëri nga njerëzit prezent nuk e këshilloi këtë njeriu, or Zotni mos i bëj sejdë njeriu. Dhe ky personi që ju bë sejdë në momentin që ju bë sejdë luiti prej vendit. La ilaha illallah. Këta njerëz e kanë për obligim të sqarojnë këtë situatë. Dhe të na tregojnë se në besimin e tyre është që lejohet me ranë sejdë njeriu apo jo ta dinë. Nëse ky është besimi i tyre, kjo është ndarja mes nesh dhe atyre. E nëse kjo ka ndodhur gabimisht, duhet kërkojnë ndjes dhe duhet kërkojnë falje për këtë që ka ndodhur. Të thonë kërkojmë ndjes, kjo që ka ndodhur gabimisht, sepse ne besojmë se sejdë i bëhet vetëm Allahut. Edhe ne ta dim se çfarë qëndrimi do të mbajmë. Deri në këtë moment që ata do të mbajnë një qëndrim, do të sqarojnë situatën, ne ju themi që situata juaj është e diskutueshme. Derisa të qartësoheni, derisa të sqaroheni, derisa të bëni një deklaratë për të sqaruar pozicionin. Nësa shprehja aty që Imam Hasani dhe Huseini janë shpirti i ekzistencës. O vëllezër, duhet me ditë, ka një parim. Merrni si këshill nga ana ime. Sufizmi është jo i gjithi i deklasuar. Ka sufizm që është shumë pozitiv, shumë objektiv, shumë edukues.
Dhe ka sufizëm i cili është ekstrem, i cili ka probleme të mëdha. Dhe ky lloj sufizmi si ky që shitet si sufizëm, ku i kërkohet ndihmë të vdekurve dhe i bie në sejdë njeriu, nuk është ai sufizmi për cilin nga fol Ibn Taymija, apo Ibn al-Qayyim, apo Fudail ibn Iyad, apo filani dhe bisteku etj. Nuk është ky lloj sufizmi. Sufizëm do të thotë edukimi i shpirtit. Sufizëm do të thotë edukim, vlerësim. Kështu e pati origjinën, pastaj psoi deviacionet e veta derisa kemi arritur në sejdë ndaj njeriu. Derisa kemi arritur që thuhet Imam Hasani dhe Huseini janë shpirti i kësaj ekzistence, la ilaha illallah. Prandaj rregulla çfarë thot? Merrni si këshill nga ana ime. Sufizmi i devijuar, fiksojeni, sufizmi i devijuar është paradhoma e shiizmit. Sufizmi i devijuar është paradhoma dhe parapërgatitja e shiizmit. Kanë disa gjëra dhe emrust për bashkët të pa deklaruara. Dhe zakonisht sufizmi i devijuar i ka çuar njerëzit në shiizëm. Prandaj dhe me qenë të kujdesshëm. Edhe kjo lloj deklarate e tyre, pra Imam Hasani dhe Huseini janë shpirti i ekzistencës, ka nevojë për të na sqaruar se çfarë keni për qëllim. Nëse ju keni për qëllim se lënda e tyre apo ata janë esenca prej së cilës ka buruar krijimi i universit dhe i ekzistencës, s'keni punë me ju dhe s'keni punë me ne, janë ndarë punët. E nëse ju thoni jo me thonë drejt në kishë me qëllim, e rëndësishme na sqaroni çfarë qëllimi keni. Na sqaroni se çfarë qëllimi keni, edhe në sejdën që ju bën njeriu, na sqaroni edhe me atë të dytën që Imam Hasani dhe Huseini janë shpirti i kësaj ekzistence. Për Zotin e Madh që ta mbaj në fe dhe në besim të pastër sa të jemi gjallë. Lutja Allahun e Madh Zotin e gjithësisë të na mbaj në tauhidin e pastër sa të jemi gjallë. Lutja Allahun e Madh Zotin e Madh na ruaj prej deviacioneve, prej devijimeve sa të jemi gjallë. Edhe vazhdimisht duhet me bëhet duan për cilën nga thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. O Allah, o Zot, ti që i rrotullon zemrat e njerëzve, mbaje zemrën time të qëndrueshme në fen dhe në bezimin tënd, edhe me bë duan e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr, o Allah, më ruaj nga devijimi mbas udhëzimit. Për Zotin e Madh nuk pas ka gjë më të keqe dhe gjë më të vështirë se sa të devijojë njeriu mbasi ka qenë i udhëzuar. Allahu na rujt, Zoti na mbajt në të drejtën deri në ditën kur takojmë Zotin xhallal xhelaluhu.